Po, ko ndoshta aty me fat, me fat Bajrami aty. Që sot dita e dytë e Bajramit, me rregull është pushim, mirë po jemi në prag 26 marsit, përvjetorin Krushës Madhe, edhe për shfrytëzojmë pak që të paradite ta kryma dhe që të rast. O, duart të lumshin për bashkim. Është edhe pjesa kanë m'u ly pemët me të bardha, kanë met në gjysëm. Që si këtu qysh i kemi ly me të bardhë, do të me vazhdu deri atje, pasi janë dejo kompleksi memorial. A ki punu me fshisa? A një kape pak faz. Që bërimi sa mirë për pastron? A, që ashtu faz jarani. Për ndryshe fazën e kem në veteran të UÇK-s. Për ndryshe bashkimi ka vite e vite që... Blej mirë se erdhe. Me fat ko Bajrami. Faleminderit. Përshëndes me këngën vend i dashur ku u rrita. Faleminderit. Për ndryshe blerimi është këngëtar i vjetër i pari ka këndu Ukshin Hotit. Qëti burri. E tash bashkimi po vazhdon edhe me ngjyrën e sarit, ngjyrë dielli. Bashkimi thash mirret moti me ngjyra, propozoj me ly me ngjyrë sarit edhe ato pasi dritët natën e reflektojnë. Reflektimi i dritëve doket shumë bukur. Sa ju përket këtyre pisheve që janë tha, e kam cek, kam bisedu me Veli Dëllovën i cili mirret me ambientin vite vite e ka majt Prizrenin e një kohë në Krushë ka qenë Hasin e ka në prill ka thonë do mirremi me këto qysh e bon ai Si e rregullojnë, çka bojnë, mbetet shihet. Po na pi lymë këto pasi është përvjetori, ju përshëndesim nga Krusha.